Nuk o që Bekeja është gati për ty në fushën e lojës, më janë të zhgënjur me futbolistët e ti. Shire një të tërë, në kasë një dyshim. Në të zonë kretës ishte regullt, Kristi Evangeli, shire një krosimin. Gjuhet e mjaftë të bukur me kokë të kresë një qitë, por e gjenjë fantastikë i Moçkës. Topi në zonë, Sowe, dhe topi që shkonë në fundin e rjetës, barazonë Skënderbeu. Barazonë skuadra e Skënderbeut me James Adeni në fundin e kësaj sfide.